Të vë, dy ditë më pare dhe ka realizua një kroniku, ka raportuar lidhur me abuzimet me oferta për iftare në muajnë e Ramazanit. Për të tim, ka reaguar pasaj edhe oda hotelerisë dhe turizmit, e për më shumë detajet, tashme në studio kam edhe kretari në kuvendit të odës o hotelerisë dhe turizmit, Zotrin Armend Delijaj. Përshëndetje, Zotrin Deliaj, mirë sërdët në Alive. Për shëndetje, mirë së gjatëm. Në atësi të në studio dhe të diskutojmë edhe njerë dhe ragimin tuaj, sepse si që përmenda, në njësi ATV dhe kemi raportuar mbi abuzimet, për përqmimet e larta të të gjitha ofertave të cëtë janë duke u bërë për iftar, pra në këtë muaj të shajnë të Ramazanit. Ju si od e hotelerizë dhe turizmet, sa jeni dakor të themi me këto qmimet të cëtë jemi duke i parë në trek, sepse shkojnë qmimet nga 10 dhe në 26 euro për një meny, për shëndetje, fa për ftesën. Mm -hmm. Pas emisionit juaj, dhe më thonë në kam reagu dhe në udhë, kam bisu dhe me kretarin së kujeva, edhe me kryesin, kështu që e, iniciativa është e imja për reagimin dhe së qarimin e, e këti, dhe më thonë, raportimi. Mm -hmm. a, atëherë, dhe më thonë, në qovë që i morim dhe i analizojmë e iftareve, apo oferta, mm -hmm. si që piquin shumit të restoranëve, nuk janë qmime abuzive, apo shumë të larta, sepse do të të për mbajtja. Nëse një komenta tje ku më lezu si mund të jetë një filipishko në nëndë apo një më tërë në një rësëran, kurse në menu në diturë kushtën në gjashtë të dykun. Mirë po në ato fjertë, është, dhe më thonë, salata, është supa, është një pijë, është një kafet, të gjitha ato ka një kostë, edhe ato dhe janë si pakon. Unë për kështë të kam një biznes, një rësëran, mirë po, para tri vite e kom fillu me e këtë ofertë, për para nuk kom pas ofertë, po ty pa ku lekte mi edhe në kom bërë bon një ofertë një pakon, Pas kërkesës e klientave. Pa. Klientat janë konë ata të cilët e kam bërë kërkesën për me ofru një pakon. Mm -hmm. <tyr> <tutta> hatala, të të dhe të thonë me një sup, një lukum, hurme, salata, gjitha dhe më thonë me një pako dhe me bo një ofertë. Kër më bledhen gjitha këto, atëherë nëse totali i qmimi del dikun 2-3 më tëra, të të kur se restaurant e vroj me 9 nërë dhe tëra, apo një me dhe tëra. Kështë që dhe më thonë është një loj ofertë. Me të fure për këto shumë të kësaj menyje, të kësaj oferte, sepse ne kemi par oferta që janë edhe 20 euro po më varët është. Po vetëm, për për... E, sa është e drej që të e, logaritët edhe uje, edhe hurma, edhe salata, e din që në ato mënyt, salata nuk është se janë një salat, si kurse e përësit si pas mënyt, po së cilat janë të reduktuara. Të reduktuara, po. Pak salat, edhe një hurma ose dy, e, një shishe ujtë, do me thë nuk është se e, nëse ndalim në edhe logarisim që ka ndonjë një shumë të lartë, sepse nuk përjep një paket hurma e cilat mund të kushtoj 2-3 euro, e, po dy hurma, e që i shpëndoa ndorësa gjithë lokalit po të njëjta të ndaj edhe, sa ka pasaj logikë gjitha dhe gjithaj që me miliard të ofertave, sepse po e kuptojmë nëse një e themi një fili pulle kushton 7 euro ose dhe 10 euro, po si shkon dhe rritë 20 euro shë? Po dhe rritë 20 euro do të me lidzua aty prokër një... Po një kafe, një po, shishe jo, uj... Jo, jo, aty është një biftek, një, apo po, një po, specialitet, re, po një është bifteku... që edhe gjatë menys, menys ditore, do po ka një kase dykom 5-16 euro. Kër i bashkohërën dhe këto, e arrinë atë shmim. Plus që në rëshime, ato 26 atërë kanë edhe rëshime tradicionale që përfrinë të. Dhe më thonë, bëja gjeni një gamë e rëshimeve. Edhe ato, dhe më thonë, kanë një këstë. Që... <gjë> është se për bajtom, a, a, një, a, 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 po përfajtojmë, edhe ajtë shumë se ka edhe rase ku po, një një, nuk janë vetë në biftekë. Mirë, po, na kemi Po, ka dhe file pulle që e dim që dherin 10 euro shkonë qëmimi edhe në Prishtinë, po, nuk është më e lartë. Po. Edhe pasaj ato 10 euro tjera, ose dhe 6 euro tjera, duke i kalkurve vetë, nuk është se po më me një shishe uj, me një salatë reduktuar edhe me një hurme. Po, po, ta A e bërë... keni bërë ndonjë uh, vlerësim të gjithë të restoraneve për qka për shërbejnë dhe qmime të cilën e të duke e vendosur, apo nuk keni komuniku me ta heq? Ja, kemi komuniku, dje, dje, dhe më thone, kemi bërë agimin edhe në faqen e udhës aty dhe në faqen timi personale, uh -huh. sepse kemi kërkuve dhe nga institucionet, mirë po dhe nga qytetarët, uh -huh. ato restoranë, ato biznisët, të cilat, dëmëtonë e bojnë vetëm një pako, da. një ofert, apo një menyë vetëm për Amazon, kërë nuk e shërbëjnë menynë e përdiqme, ato të dëmëtonë gjobitën, apo të sankcionuar, apo të bëjkoduar nga klientela. Shëpësën, është mui shënjë i Amazonit, ku dëshiraj mm -hmm. i një mujhë, të gjithë besimtarve të jora e një mui agjerim të lepë, edhe dhe më tonë kemi reagu me arëtë nuk është muj i shajtë, nuk është mm -hmm. rahmet tash me, me, me përfitu njërë jo formale, nuk është, ah, nuk është mirë fiks, dhe më tonë. Fiks, Në këtë rrasa mundën që institucionit për kacet të veprojnë uh, në këtë drejtim, si që potencut edhe ju që të mos hiqet mënyja e regullt e cila ka egzisu dhe rritani edhe të mos lijen vetëm ato oferta, sepse uh, ka uh, lokalet të tila ku janë vetëm ofertat për mënyjit të iftarit edhe nuk të të zgjedhen mënyjnë normal të regullt. duhet me veprun këto raste? Atë e në dhe në faqën e urdës kemi reagu atë e dhe si kryesi edhe si kryetari komendit, që institucionit të dalën të monitorin këto dhe më tonë që nuk mund të sankcionuhen, nuk uh -huh. mund të, të ndërshkohen me një fjalë dhe më ton, klientat për mujnë në Ramazanit. Nuk është mirë dhe më tonë një mujnë në Ramjetit, mujnë në Ramazanit, ma pra me përfitu uh, jashtë nërmales. Uh -huh. Apo ka biznesit të tila të cilat edhe po përfitu Po, ka, dhe më tonë, bizneset janë për, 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 për maksimizimin e fitimit, për rritin e tyra, dhe më tonë, rritin e fitimit, ka në dhe kosta, okay. mjë për nuk është pikrish mujnë në Ramazani, dhe më tonë, me përfitu me këto qmime, se i shodë dhe njështë për 30 euro. Mjë për nëse, unë në e këmorë në shumitë në restoranën, në antarë të dësë, i si këmorë edhe këmë logaritë, edhe me një ditori këmë kërku, mjë për Por, ne duhet uh, të kemi kujdes, sepse me për këtu të zinë mm -hmm. formata, me këtu, do më tonë, lojmet të cilat për shpërndohen, se nga sërnëmet, hotelljare, do më tonë, po mm -hmm. përfituin, ato, do më tonë, shkojnë në dëmë të ekonomisë vendit, ato shkojnë në dëmë të biznesën, mm -hmm. dëmë në klasës pëntorët, aty në pëntorët të cilat punojnë në këto biznesë. Kështu që ne duhet të kemi kujdes me propagandë, sepse një propagandë është kotën e ka marë sëtë për një demand këtu. Mm -hmm. Se një propagandë është sigur një avion e qështë... E që, që ka përquanin shpër... këtë rast propagandës? Një anë, ju... Kështu në përgjësit të gjithë në, të kjetët e të të Në përgjësit me, kom, me komentët të uh -huh. cilat ankesa, dhe më po. Një pa është një mi specifiku cilat biznesë. Po. Se në të gjitha biznesë, dhe më thonë që kështë përdorin. E qka duhet me vepru një klient, po që se me ndonë edhe vlerëson se është duke u keqë përdorur për përfitime personale të një lokale. Sigurisht që nuk duhet i përgjithsojnë të gjitha. Po qka duhet me vepru në atras aj klient? Ne kemi institucionet, kemi inspektoratin, kemi mediat. Edhe duhet të më të informuar ato, edhe duhet të më të luktoj me atë abuzim. Se nuk pranua të më abuzimi me qytetarë. E në këtë rrasë ju si ote e hotelerizë dhe turistit nuk është të mireni me uh, faktikisht të themi përcaktimin e një nivellit të lartësi se qmime të cilat ofrohen në trak. Uh, ta shpesha institucionet uh, për për disa produkte qmimin të avanë. Mirë po, ne jemi një shtetë demokratik, mm -hmm. ku kemi ekonomin e tregut lirë. Mm -hmm. Edhe oferta dhe kërkesja ato të cilat e përcaktojnë shmimin. Dhe nuk mundet me ndiku. Dhe okay. sepse ajo është një loj, e, se të thëmë, sankcionin një loj dhunën dhe e mm -hmm. biznesit. Në që se ka klientela, atëherë mundet me shku, nuk, është, nuk mundet me përcaktu, nëse ka standart, ka cilësi, është drejt e biznesit që të përcaktojnë shmimet. Edhe okay. njerëzit, aja zgedhë, dhe më thon, e shoqëris ose target grupin cilët të shkojnë ato biznesë. E qartë. Në këtë rast, po mbetet pra vetëm të klienti me vendohës nëse dëshiron të abojkotoj një lokali cili nuk po, është se trajton mira. Po, klienti, klienti është taj që e vendohës. Po. E, po. e qarë, në këtë ras, në përgjësi, për të risa ta që edhe kërë një komuniku me bizneset të cilat edhe po ofrojnë oferta të tila dhe meny për iftar, sa so po kanë edhe hyrje dhe dalje dhe pun të themi gjatë këti muajt shajnë të Ramazanit? Po, shë që, tash në gjatë mund që një të Ramazoni, gjatë ditës ka rapë puna, dhe më të në kapë punë. Kështu që e gjithë është puna fokusuar, ja. do më thonë kuën iftarët, mm -hmm. dhe atërë mushët lokale do duke të qartë një punë megalomane. Mi, po në realiteti nuk është ashtu. Mm -hmm. Se nësi shpërndojmë atë klientinë në gjatë ditës, do më thonë nuk është ku me ditë sa oh, ngritje e punës apo të hyrave. Për ku në razi ka dhe dhe të hyrave. Ka dhe ramje të hyrave, po vetëm në këtë muaj të Ramazanit, apo po flisin në këtë vetë? Jo, ramje të hyrave ka edhe në këtë vetë, do më pas liberalizimit uh -huh. visave se tash për kalim të një tim tjetër, mjë po të se në në masa. Po, në dhe në lidhen, sepse shumë një që tash kemi familjar, një për Evropë, <gjit> dhe përshkojmë i vizitu atje, dhe më thëmë që ata po a shpenzojnë atje, kur po vinë tani po me në pak. Po vesen pa të hova. Po se jemi pak, jemi dëmtu si biznes, mirë po prak është mirë, pa të mirësisht tash mujnë në Ramazoni, dhe më thonë dhe jo njëftarë, të është festa, tash po kalujme në sezon, edhe këtë vete kalujme. A prite që kjo sezon të jetë më e jetë më e dobët, mu për këtë arsye që edhe potencu që sigurisht tashmë me liberalizimin e vizave dhe përshkojmë të vizitojmë dhe ta fërmetarën të apër, tante, cilët edhe jetojnë Evropë. Qëka mund të presim nga kjo, uh, faktikisht, nga kjo sezon verore? Po, presim një sezon, dhe më tonë më komë pak ma e mirë, ndo shta në mirë, po, si shpërshia disponimi, Uh, shumica, e, na i kemi kry vizitat, beshqeshim atje në për Evropi, vizitum, ta shada uh, kanë mërë dhe maherë, se sa përshimi që e kanë pasë me në në zonë derën jërën, për më sëfishku në atje, uh, pa kumër. Uh, Pritë një sezonë e mirë, uh, liberalizimi i viza ka me pasë efekt uh, pozitiv, do më tonë, për zhvillimin e biznesi, si do të mësë uh, turizmet, sepse në rinia dhe klasa pëntore, se për, uh, përklamuat se uh, ka kriz për pëntore, të këne nuk ë uh, Pasë që nuk ishte edhe sezonë, në sezonë është ta mund të kjetë pasoja, uh, Por për rritët, do më thonë një dhe e mirë. Ka shumë kolegët me cilë të kon kontaktu, në gjithë me, me, me pëntorët, ka pëntorët shumë që ka morë përshime djetore, ka në shkuj, ka në vizitu të afermit, e ka në po atje sistemin e punës dhe prap jenë këthy, do më thonë. Ka mm -hmm. që kanë në morë dhe viza punë e në shku dhe jenë këthy. Edhe kërë në kemë pjëtë pse u këthy, mm -hmm. ta për shku, kërë i logaritëm atë, do më tonë, e kështu që këtu pe bëjmë që Kanë shku edhe kanë punu në, jo, në Gjermani, po jo. e marim shumë. Jo, se u bo si mod, dhe më tonë, shpreja përshkojmë për një jetë matë mirë. Edhe nëse analizujmë, dhe ku për bën jetë matë mirë, dhe më tonë, prapë Kosovë për dhe jetë e maj mirë. Dhe më tonë, gjumë e maj mirë, shime e maj mirë, puna e maj letë, edhe dhe më tonë, një jetë e kemi. Edhe ato të jetojmë aty të kundi e mirë. Edhe jemi me familjarë, jemi mm. në vendindin tonë, edhe ne duhet përnojmë këtu, ne duhet të sakrifikojmë pak edhe për vendin. Edhe për këto, këtë cilë ola me gjakë, që ne ma në ata ndërtojmë, në ata mbrojmë, në ata zhvillojmë. Edhe nuk është tashme një ti ku dalë jashtë. Se nuk është zhjithë me ikë metal jashtë, mm -hmm. dhe më tonë. Mirë po, duhet edhe klasa pëntore, dhe më tonë, duhet të ndjekun trejnime, mm -hmm. të ngritin dhe më tonë, kapacitetin e tyne, profesional, dhe të kërkojnë kushtë e matë mira. Këto që zbashko, duke u zhvillua ata, zhvillua të biznesi, zhvillua në, dhe më tonë, ngritin e atyra, të ngritin e standartit e të surë, ngritin e të zhvillua të ekonomia. vetë shtetit. E qartë, atër, ju falendrojë shumë edhe njërë, zëti Delijaj, që ishë